problema? Keni pas sigleta i problema? Tani, xhirimet janë bërë shumica në Tiranë, edhe në një fshat Tiranës, quhet Rallxhat, sepse tilli ishte fabula e filmit. Aha. Edhe një pjesë e xhirimit janë bërë në Londër, në Angli. Në Londër. Po. Sepse tilli ishte, tilli ishte historia. Po pastaj janë filme kosto. Ishte filme kosto, po ja dolën më së miri. Aha. Tash i problematika ti më. Jo, tërë, shikap. Mos merremi me problematika, se aty ka sa dush. Ore ka këtu mrena, ja, mrena, sa jemi në 5 metra katror këtu. Ka problematika sa dush. Po pyetja është, le të kujtojmë momentet e bukura. Po, patjetër. Me mendimin e Marianës. Domthonë momentet më të bukura. Tani çdo moment i filmit është i bukur, patjetër, sepse kemi punuar dhe kemi shijuar atë pjesë. Aha. Po, momentet bukura, gjitha pjesët e falxora, bukura në qenë, sidomos ajo pjesa më interesante që një nga figurantët që kishim të set, kishte qenë falxore, faktikisht, në profesion. Farë të utë me. Po. Edhe erë dhe nga dha ca i të, ca marifete që përdorë në këto, edhe... Edhe, do më dhe ngellëm gjithë të ambitur shumë. Po, po. Qa është këmë abet? Edhe kjo, edhe një gjithë tjetër. O, Marina, që marifet ishe këmë? Kjo është një marifet. Ta përdo në neve. Tu më tajë gjojë çfarë Lore mos mos merrni. Jo, shkon njeriu ka kuriozitet edhe mund të shkojë një herë. Po, normal. Po po thotë ajo ndonjë gjë të keqe, pastaj ta mbaj mendjen gjithkohon aty. Fiksohet. Ajo po thonte që duhet ta mbash dorën kështu, duhet të futesh brenda, duhet të të vëmë mbi një gjë, se sa një herë që bëjun ca, oh oh oh. Duhet të të vëmë mbi një gjë se demek dhimbjet aty ti marr edhe unë. Aty. Dio e bukur ishte edhe një gjë tjetër në këtë film. Ta qunat, kur unë barova një moment xhirimi, dhe kur dola në diell, se ju brënda aty, dola në diell, shikoj që disa quna në gjithmonë si Marius dhe tjerë, faleshin. Dhe kjo ishte një gjë shumë e bukur. Po, shumë. Unë për momentin nuk besoj edhe, po kur i shikoja që faleshin dhe kur këto gjithë një, kur hanim bukën, kur filonim xhirimet, kur mbaronim, këto gjithë më nëzirin nga goja ato gjërat, ato shprejt e bukra. Mashallah, me kismet, do më thënë... Elhamdulillah, ajo pjesa jo. Elhamdulillah. Elhamdulillah. E, bile është dhe një këngë me këtë. Dhe të gjitha... Janë Kuranit, apo? Edhe këto, në fakt, njeriu këto duhet i marri për mirë, sepse si kur të ndryshon shpirti, të ndryshon një qere, të ndryshon... Êshtë energjia pozitive, po. Edhe ishin një 7 veta që ishin tak duke ullur, duke u falur, u futa dhe unë një qik aty. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Më bëqeo e shpreja e Marianës, që tha që në fillim, unë për momentin nuk besoj. Për momentin nuk besoj. Jo, gjithkohë nuk besoj, jo për momentin. E bukur, bravo, da ty të shpëton gjë. Marena, si po e shikon tani rolin e komedisë në Shqipëri? Do të thënë, çuna dhe gocat e reja që po merren, qoftë me teatr apo qoftë me film. Po shkojnë te komedia me një lloj garancie suksesi, sepse me sa duket njerëzve nuk duan më drama ose më drama. Po, e vërtetë. Na mjaftojnë lajmet me pa. Po, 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 e vërtetë është. Edhe te komedia. Njerëzit sot duan, janë të prirur që të dëgjojnë dhe të shijojnë komedin, ka artistë të mirë, ne kemi edhe këtë gocën Selmën që do të thonë la që të kuptoj që ajo di, do më thënë, e do si tu ashtë komedin. Mendoj që këto duhet pa tjetër artistit të priret nga komedia. Me jatë nuk është shumë e thjeshtë, nuk është shumë e thjeshtë që të bësh komedi, se pikës pari duhet kesh pa tjetër sharmin. Sharmi është gjëja më kryesore dhe më e rëndësishme për artistin. Duhet kesh një sharm, sepse mund të luash shumë role, shumë, dhe ti nuk njihesh. Është ajo mungesa e atë stiti sharmit që ne themi. E para e dyta, edhe duhet shikosh pak, të lexosh, të shikosh këto filmat. Ka filma plot, si që është Mr. Bean, Charlie Chaplin, ca gjëra njeriu dhe mund t'i vjedhi në thonjza. Frymzohet, e themi. Të frymzohet nga këto. Se kur vjedhi, me themi, u frymzova nga... Ose frymzohet, e po mirë. Aspi. Edhe që, e ta mama, aspi. Por që ka dhe artistë të mirë që luajnë mirë, ne kemi një pjesë të... Si që kishe dhe Klani Foni. Marina, cila është skena jote preferuar në film? Këtu? Këto janë njëra më e bukur se sa tjetra. Po di pra, po them më e preferuara. Aty është vetëm një batut kur i them unë që qesh edhe vetë. Se i them njërit fër, gërgërgër. Ai vjen tha, më thot mua që ti më the fër. Jo, thash, unë thash gërgërgër. Kur dela jo fër, i them këtit. Ama, mos e smaj me më fare se që i thash fër, apo gërgërgër, se që i thash. Me këtë qesh edhe vetë. O, Marius, një pytje se, më një pak a shumë.
si ke mundur, duan, sa si kena filmi ke prerë, kur Mariana ka hapë gazet? Po, kemi qeshur shumë. Kemi qeshur, domethënë, po ishim dubla, le të themi, pa përfillshëm, që... Mi mirë, edhe për qef tani që i kujtonte, pa. Isha shumë kimi me Marianën, si isha përkina që ishim ne dy, që unë jam një djalë nga fshati, që të dashurojmë një vajzë jashtë standardeve të mia, po shkëti bëjmë magjitë fallxorit. Edhe me thënë drejtën nga kësaj pyetje e parë ka qenë diku te 8 minuta. Po isha 3 minuta që do na duhesh për skenën, a kupton 3 minuta e gjysmë, 8 minuta shkoi dubli. Marius, vetëm një moment sa të rregullojmë pak fare mikrofonin tënd që bën zhurmë, ndërkohë po kaloj te Mariana. Marina, ka ndryshuar mënyra e të bërit komedi? Ka ndryshuar sepse marrim pjesën si përfaqësore. Në komedi, ashtu si dhe në dram, duhet të futesh brënda në rol, duhet të ndjesh, pavarësisht se ti e duke bërë komedi, sepse ashtu duket bukur kur ti futesh brënda, e jep atë gjë që ti çka ndjen, dhe dele kundërta tek publiku, kurse sot merret pak si përfaqësore. Dhe kjo vjen, mendoj, nga që pjesa më e madhe e aktorëve ndoshta nuk e kanë fatin të luajnë, është dhe për mua është përsëri fat që luaj. Dhe pjesa më e madhe e aktorëve nuk është se e kanë fatin që të luajnë në kinema, film. Luajnë për skena siç ne i dimë për qoftë ke në prestacione të ndryshme dhe ato marrin gjithmonë anën si përfaqësore. Sepse vetë është procesi punës i tillë që të luajnë atë gjë dhe të luajnë nëpërmjet batutës. Në film jo, në teatr jo. Komedia do dhe dramën brenda që të jepen dy ato kontrapunte të bukura. Marius